Shtesa natyrore e popullsisë arriti vitin e kaluar në nivelin më të ulët historik, me vdekjet që arritën në nivele rekord si rrjedhje pasojave të pandemisë COVID-19 dhe tendencën rëndëse të lindshmërisë. Për herë të parë në historinë e Shqipërisë, shtesa natyrore u regjistrua në vetëm 470 persona. Diferenca midis lindjeve dhe vdekjeve ka ardhur vazhdimisht në rënje dhe nuk është një problem i krijuar nga COVID-19, por i vënë tashmë seriozisht në duke. Krahasuar me vitin 2013, kjo shifër është zvogëluar mbi 30 herë. Ky është niveli më i ulët i shtesës natyrore të popullsisë, së paku që nga viti 1948, pak vite pas përfundimit të luftës së dytë botërore, por të dhënat më të hershme tregojnë se Shqipëria ka shtesën natyrore të popullsisë në nivelin më të ulët që nga viti 1923, kur ka nisur regjistrimi, kur shtesa ishte mesatarisht mbi 18.000 persona në vit. Që prej kulmit në fillim të viteve 1990, shtesa natyrore e popullsisë ka ardhur në rënje të vazhdueshme, duke reflektuar nivelin e lartë të emigracionit dhe rënjen e fertilitetit. Tendenca e migrimit është përshpejtuar sërish vitet e fundit, duke përfshirë dhe largimin e familjeve. Shifrat zyrtare të Instat tregojnë se gjatë vitit 2011-2019 janë larguar nga vendi mbi 360.000 persona, ose 13% e popullsisë banuese në vitin 2011. Me shifrat e fundit, Shqipëria bëhet vendi i dytë në rajon pas Serbisë, me nivelin më të ulët të shtesës natyrore të popullsisë për vitin 2020. Kjo ka shkaktuar një rritje të moshës mesatare të popullsisë, ka zvogëluar madhësinë e familjeve, ndërsa pritet të ketë një impakt të madh negativ në uljen e fuqisë punëtore, në shtrëngimin e skemës së pensioneve dhe në rritjen e kostove shëndetësore për të trajtuar një Shqipëri të plakur.